rrugëllore të mbranshme të cilat janë pashtu kundër drejtave të njerëzit, të cilat asnjëherë nuk janë adresuar në asnjë mekanizëm të Parlamentit të Republikës së Kosovës e asnjë institucioneve të Republikës së Kosovës. Dhe mua kjo heshtje më kujton periudhën e viteve 90, ku shqiptarët në baza ditore dhunoheshin deri sa doli Adem Jashari, cili dhe proj pak më ndryshe se të tjerët. Ka një shqetësim të gjërë në fakt që Serbia po investon fort të kjo gjukat, po investon gjithçka me qëllimin e vetëm se nëse këta drejtues të UÇK-s shpallën fajtor, pra konsiderohet UÇK-ja si organizatë kriminale, atëherë ata mund të drejtohen për të riparë edhe pavarësinë dhe shtetësinë e Kosovës. Esmeralda, që nga fillimi këtu në studio tënde kemi theksuar që tendenca dhe investimi marramendës së Serbisë është pikërisht këtu. Pra, Serbisë i konvenon që UÇK-ja, Ushtria Qelimtare e Kosovës, Lufta Qelimtare e Republikës së Kosovës të demonizohet, që viktimat e luftës të Republikës së Kosovës të demonizohet, që të ketë një rishkrim të historisë së Kosovës. Ky është aspekti i parë në cilin Serbia ka investu me dokumente, ka investu me përmes gjykatës, gjykata speciale ka një zyre në Beograd, ka investuar siç u pa edhe me eksponent të BIA-s këtu përbrana Kosovës për të rekrutuar dëshmitar të rrajshëm dhe me informacione të fabrikuara. Dhe investimi më i madh ndërkombëtar në politikën e jashtme është po ashtu që Serbia ka rritur numrin e diplomatëve në Hagë, pra e ka rrit praninë e saj në Hagë, dhe ajo do të mundohet që me çdo kusht që të dënohen krevet e UÇK-s, dhe pas kësaj veprimi i dytë i Serbisë do të jetë i tillë që ata do të shkojnë në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë për të aplikuar që Kosova të shpallet si shtet do të thotë jo kredibel, me që e drejta ndërkombëtare thotë që shtetet e cilat janë krijuar, janë pavarësuar për mes krimet të luftës, janë shtete ilegale, dhe kjo është pika në të cilën Serbia do të mundohet shumë të investoj në mënyrë që të zhbëj pavarësinë e Kosovës. Po Serbia shfrytëzon këtë gjykatë edhe në baza ditore për të demonizuar Kosovën, për të demonizuar imazhin e Kosovës, në takime me diplomatë, do të thotë çdo kund Vučić dhe diplomatët serb e përmendin procesin e Hagë, që shatë është duke zhvilluar një proces kunder UÇK-s e cila ka bërë këtë. Pra, Serbia në baza ditore shfrytëzon këtë gjykatë si mjet politik, si mjet diplomatik për të krijuar një epërsi ndaj Kosovës, për të krijuar një dominim mbi Kosovën, derisa Kosova në këtë drejtim është totalisht e çarmatosur, do të thotë totalisht e vetë dorzuar para një iniciative të tillë serbe dhe para një padrejtësie të tillë çfarë po ndodh në Hagë. Risulla pak në vëmendje një intervistë të një historiani serb dhënë për Danas, e cila në fakt shumë interesante. Historianët serb i kujtojnë Kosovës që mund ta padisë Serbinë për genocid, madje duke paralajmëruar, duke dhënë edhe precedent të tillë dhe duke paralajmëruar se kjo, nëse e bëjnë, do ishte edhe padia më e gjerë që do t'i kushtonte shumë Serbisë. Po Kosova çfarë po bën? Po, padia ka qenë një premtim elektoral dhe i Albin Kurtit, por Kosova nuk duhet të bëj gabimin që ka bërë Bosnia, sepse Serbia është shumë interesuar në një verdikt të çfarë do mekanizmi ndërkombëtar për këtë çështje, që të kemi një verdikt ku thuhet që nuk ka pasur gjenocid. Pra, Serbia është duke investuar në baza ditore që të ketë një verdikt të shpejtë. Unë mendoj që këtu interesi Kosovës është që mund të ketë ndonjë proces ose mund të ketë mekanizma të tjerë të cilat janë më afatgjat, të cilat e tregojnë vujtjen e popullatës së Kosovës dhe pasqyrojnë gjenocidin në Kosovë. Ju keni pa iniciativa, do thotë, edhe në Kombet e Bashkuara ose iniciativa siç ka bë shtetet tjera, do thotë, në botë ku parlamentet e shteteve mike mund të bëjnë fillimisht një rezolutë për gjenocid, ta zëm Shqipëria ose shtetet mike tjera të Kosovës, dhe kështu hap pas hapi të krijohet një domosdoshmëri për të shkuar edhe në nivele të tjera.
por unë mendoj që duhet të kemi kujdes dhe gjithçka që vjen nga Beogradi, edhe nëse tingëllon mirë për veshët shqiptare, nuk duhet